koncerti madh në qytetin studenti. Ditën e njëjtë, në 20 tetor, ora 18, me pjesëmarrjen e këngëtarëve Redon Makashi, Samantha Caravella, Grupi Burn, Stine, Dr. Flori, Stresi e shumë të tjerë. Sponsorizuar nga Alpet, L'Oreal Professional, Royal, Chilotai Group, Le Rouge Club, FM Reklama, Universiteti Kristal, Eagle Energy Drink, Budweiser, BKT, Art House Club, nën kujdesin e veçantë të Bashkisë të Tiranës dhe Drejtorisë të Qytetit Studenti, Bledis Event.